Ermalt, përshëndes. Çfarë do të thotë pretendimi i prokurorëve të SPAKA nuk përbën një shkelje fakti që zoti Berisha ka futur në banesë persona që nuk janë të lidhjeve të tij të ngushta familjare? Sigurisht, dy prokurorët e posaçëm, Arben Kraja dhe Enkeleda Milonaj, në momentin që janë pyetur nga gjykata në rast se janë dakord për ndryshimin e masës sigurisë, një kërkesë e bërë nga, vazhdimisht nga avokatë mbrojtës të ish kryeministit Berisha, janë shprehur përballë gjykatës se nuk janë dakord për ndryshimin e masës së aresti shtëpiak. Kjo nisur edhe nga fakti se ish kryeministi Berisha disa herë ka shkelur masën e aresti shtëpiak duke lejuar që persona të tjerë të hyjnë në banesën e tij, siç është eurodeputeti apo edhe gazetarët e televizionit italian. Për gjitha këto, prokurorët e SPAKA kanë thënë gjykatës se janë kundra ndryshimit të masës së aresti shtëpiak, masë cilën kanë kërkuar revokim të kësaj mase avokatët mbrojtës të ish kryeministit Berisha. Ky i fundit në fakt vazhdon të mbahet në masën e aresti shtëpie prej datës 30 dhjetor, ditë në të cilën prokuroria e posaçme i kërkoi gjykatës ashpërsim të masës detyrim paraqitje duke vendosur ndaj Berishës masën e aresti shtëpiak. Ky i fundit po hetohet me akuzën e korrupsionit në lidhje me privatizimin e ish kompleksit Partizani së bashku me dhëndrin e tij Jamar Brëmaltezi, që ky i fundit përveç akuzës së korrupsionit dyshohet edhe për akuzën e pastrimit të parave. Të dy janë të dyshuar nga ana e prokurisë së posaçme në lidhje me privatizimin e ish kompleksit Partizani. E gjithashtu, gjykata e posaçme ka rrëzuar edhe kërkesën për përjashtim të gjyqtares Irina Gjoka. Kujtojmë herët që avokati mbrojtës të ish kryeministit Berisha ka depozituar në gjykatën e posaçme një kërkesë për përjashtim të gjyqtares Irina Gjoka për disa argumenta se ajo ka qenë njashme, e gjithashtu pretendime të tjera të avokatëve mbrojtës të ish kryeministit Berisha që janë rrëzuar nga gjykata, duke lënë kështu sërish në fuqi gjyqtare Irina Gjoka që të vijojë sa i takon, po themi, pretendimeve paraprake apo është gjyqtare e cila ka caktuar masat e sigurisë ndaj ish kryeministit Berisha. Për gjitha këto, hetimet do të vijojnë ndaj ish kryeministit Berisha sërish në masën e arrestit shtëpiak, masë vendosur prej muaj dhjetor. Po kështu, e njëjta masë do të vijojë edhe për dhëndrin e tij Jamar Brëmaltezi, ku ky i fundit edhe pse fillimisht u arrestua si person i dyshuar për korrupsion dhe pastrim parash në lidhje me privatizimin e ish kompleksit Partizani, rreth një muaj pas arrestimit, ai u lirua nga gjykata e posaçme apelit duke vendosur që hetimin ndaj tij të vijojë në masën e arrestit shtëpiak. Të falenderoj Ermal për gjithë informacionet që përcolle.